thamë, dhe tani është kalendari historik ku do të shënojmë datat më të rëndësishme që kanë shënuar historinë e njerëzimit. 17 shtatori është dita e 260 e kalendarit Gregorian, dita e 261 në vitin e Brisht. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 105 ditë. Nga ngjarjet që kemi veçuar, 1630 u themelua qyteti Boston, Massachusetts në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 1631 Suedia arrin fitore të madhe ndaj perandorisë së shenjtë romake gjatë luftës 30 vjeçare. 1776 u themelua Presidio i San Franciscos në Spanjën e Re. 1814, Francis Scott Key mbaron pemën e tij The Star Spangled Banner. 1859, Joshua Norton e shpall veten perandor Norton i Shteteve të Bashkuara. 1914, qyteti rus Bryansk çlirohet nga nazistët. 1972, emetohet seria e parë e serialit MASH në televizionin CBS. 1983, Vanessa Williams bëhet zezakja e parë Miss America. 1991, Korea e Veriut, Korea e Jugut, Estonia, Latvia, Lituania, Ishujt, Marshall dhe Mikronezia i bashkangjiten kombeve të bashkuara. 1991 u paraqit versioni i parë Linux kernel në internet. 1993 trupat e fundit rus largohen nga Polonia. 2004 tamilishtja shpallet gjuha e parë klasike në Indi. Ndërkohë që nga lindjet të 17 shtatorit 1935 ka lindur Ken Casey, shkrimtar amerikan. 1958 Janez Janša, politikan sloven. 1968 Anastasia, këngëtare amerikane. 1971 Sergej Barbares, futbollist boshnjak. Ndërkohë që ka ndruar jetë në vitin 2000 Paula Yates, figurë e televizioneve britanike, 2003 Erik Hallfauber, aktor gjerman, 2005 Jacques Lacrerier, letrar francez, 2005 Alfred Reed, skulptor amerikan, dhe 2009 Nordin Mohamed Top, terrorist islamik nga Malezia.